Komisioni i pavarur i kualifikimit ka zbardhur vendimin për shkarkimin e prokurorit të apelit të Tiranës Luan Kaloçi, i cili nuk arriti të bindë trupën gjykuese të vettingut për parat me të cilat kishte bler një apartament dhe një dyqan në Tiranë. Vendimi arsyetuar i KPK-s argumenton se prokurori Kaloçi dështoi të shpjegoj bindë shëmburimin e blerjes së apartamentit me sipërfaqe 145 metra katror, si dhe të një dyqani me sipërfaqe 132 metra katror në kryeqytet. Vendimi i Komisionit të Pavarur të Kualifikimit nxjerr në pa deklaratat kontradiktore të prokurorit Kaloçi për kohën e blerjes, sipërfaqen, çmimin real dhe burimin e parave për të dyja pasuritë. Prokurori e kishte deklaruar blerjen e apartamentit që në vitin 2003 me një çmim 4.2 milion lekë, me burim të ardhurat e shitjes e një apartamenti në Elbasan, por në vitin 2005 ai ka ndryshuar sërish vlerën e kësaj pasurie, ku shënohet si vlerë shuma 55.000 euro dhe si burim një kredi bankare. Në deklaratën e vettingut, prokurori Kaloçi ka qëndruar versionit se pasuria ka si burim kredin, duke ndryshuar përsëri vlerën e apartamentit në 52.000 dollar. Sipas hetimit administrativ, prokurori apelit e ka bler këtë apartament nga kushuriri i tij përmes një kontrate të nënshkruar në mars 2005, ku vlera shënohej si 1.5 milion lekë. Gjithashtu, komisioni zbuloi se kredia bankare është disbursuar 2 muaj më vonë, duke ngritur dyshime për origjinën e pronës. Lidhur me këtë pasuri, KPK arriti në përfundimin se subjekti nuk ka dokumentacion për të vërtetuar çmimin real të apartamentit, kohën e blerjes së tij dhe përrjedhoi edhe faktin që burimi është kredia bankare. Kontradita të ngjashme, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit gjeti edhe në blerjen e një dyqani 132 metra katror në Tiranë në vitin 2003. Në deklaratën e vettingut, prokurori Kaloçi ka shpjeguar se këtë pasuri e kishte bler për 5 milion lekë me të ardhurat e siguruara nga shitja e një apartamenti në Elbasan, por KPK ka evidentuar se kontrata e shitjes së shtëpisë në Elbasan në vlerën e 200.000 lekëve është e pamjaftueshme për blerjen e dyqanit në Tiranë. Në përfundim të procesit, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit arriti në përfundimin se prokurori Luan Kaloçi nuk ka kryer deklarim të saktë. Ka mungesë të burimeve financiare të lishme dhe deklarime të rreme, përfundimi i cili solli edhe shkarkimin e tij nga detyra në datën 5 korrik. Luan Kaloçi u bë pjesë e listës prioritare të vettingut për shkak të kandidimit të tij për Këshillin e Lartë të Prokurorisë.